Ndërtimi i dy hidrocentraleve në lumin e Urakës në Kurmnesh është anuluar nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Ministra Belinda Balluku gjatë një dëgjese publike me banorët tha se vendimi u mor pas ankesave që qytetarët adresuan në platformën e bashkëqeverisjes. Sipas Ballukut, qeveria ka nisur procedurat për prishjen e kontratave me kompaninë ndërtuese të heseve. Qeveria është shumë e ndjeshme ndaj kërkesave të komunitetit dhe duke qenë se kjo zonë është shpallur një zonë e mbrojtur, këtu nuk do të lejohet ndërtimi i këtyre dy heceve. Kështu që dhe në të ardhmen ju nuk do keni problematika të tjera. Ne i nxisim investitorët të investojnë, por sigurisht jo duke prishur ekosistemin dhe duke prishur jetën e komuniteteve. Gjatë dëgjesës publike banorët ngritën shqetësimin edhe për disa hece të tjera që janë projektuar të ngrihen në lumin Urak. Por ministrja Balluku tha se ndërtimi i tyre nuk do të lejohet. Deputetja e zonës Lindita Nikolla vlerësoi banorët për adresimin e shqetësimit të tyre që mori zgjidhje përmes platformës së bashkëqeverisjes.